Në lajme ndër të tjera do të ndiqni, pasios ndaj Shqipërisë, Këshilli Evropian ka publikuar vendimin se kur do të rikthehet sërish çështja e negociatave. Në dokumentin e publikuar nga Brukseli, raportohet se në maj të 2020-s çështja e zgjerimit do të jetë në fokus. Numri i lartë i azil kërkuesve shqiptar ka qenë një prej arsyeve sepse Franca refuzoi çeljen e negociatave me Shqipërinë. Sipas të dhënave, rreth 45.000 shqiptar kanë aplikuar për azil në Francë. Policia e Gjirokaster ka sekuestruar rreth 3.2 kg hashash, ndërkohë në pranga ka rënë posëduesi lëndës narkotike. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga epi Tetor. Ju përshëndes shikues të televizionit Kanal 7, jeni duke ndjekur edicionin informativ. Pasios ndaj Shqipërisë, Këshilli Evropian ka publikuar vendimin se kur do të rikthehet sërish çështja e negociatave. Në dokumentin e publikuar nga Brukseli, raportohet se në maj të 2020-s çështja e zgjerimit do të jetë sërish në fokus. Është publikuar vendimi i Këshillit Evropian sa i përket procesit të hapjes së negociatave për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Në dokumentin e publikuar nga Brukseli, raportohet se Këshilli Evropian do të rikthehet çështjes së zgjerimit përpara samitit Bashkimi Evropian Ballkan Perëndimor, i cili do të mbahet në Zagreb në majin e vitit 2020. Liderët e Bashkimit Evropian kanë zhvilluar një debat të gjerë deri në orët e para të mëngjesit të së premtes, duke mos arritur në një marrëveshje. Kjo për shkak të vetos të vendosur nga Franca, pasi presidenti Emmanuel Macron thotë se përparimet e bëra nga Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut nuk mjaftojnë për të hapur negociatat. Nga ana tjetër, kancelarja e Gjermanisë Angela Merkel gjithashtu shpreh se çështja e negociatave do të rikthehet në pranverën e vitit të ardhshëm. Kreu i Këshillit Evropian Donald Tusk në një deklaratë për mediat i bëri thirrje Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut që të mos dorëzohen. Ndërkohë Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë shprehur të zgënjur për vendimin e Këshillit Evropian për sa i përket hapjes së negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Me anë të një reagimi zyrtar, Departamenti i Shtetit shprehet se BE-ja nuk i njohu përpjekjet dhe reformat e dy vendeve. Në reagimin në fjalë thuhet se dash preson që Këshilli Evropian të arrijë një konsensus për një vendim pozitiv për të dy vendet, kohë përpara samitit të Bashkimit Evropian dhe Ballkanit Perëndimor. Mes të tjerash, dash thekson se një vendim pozitiv do të rikonfirmonte besueshmërinë për integrimin e këtyre dy vendeve në BE. SBA-ja shpreson që të gjendet një konsensus për hapjen e negociatave përpara këtij samiti në majin e ardhshëm. Deklarata nënvizon faktin që Këshilli Evropian nuk i tha jo as Shqipërisë dhe as Maqedonisë së Veriut dhe as nuk përcaktoi kushte të reja për hapjen e negociatave për antarësim. Nga ana tjetër, kryeministri italian Giuseppe Conte tha se Italia do t'i propozojë Bashkimit Evropian të hapë në muajin nëntor negociatat për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, pas bllokimit që bëri Franca dhe Macron. Sipas tij, moshaphja e negociatave jo vetëm që krijon ankthe tek këto dy vende, por dhe i hap rrugën ndikimit të vendeve të tjera që synojnë të zgjerojnë zonat e tyre të influencës. Dje kryeministri Conte tha se moshapja e negociatave të aderimit mes Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut është një gabim historik. Numri i lartë i azil kërkuesve shqiptar ka qenë një prej arsyeve sepse Franca refuzoi çeljen e negociatave për Shqipërinë. Sipas të dhënave, rreth 45.000 shqiptar kanë aplikuar për azil në Francë në periudhën 2016-2018. Rreth 45.000 shqiptar kanë aplikuar për azil në Francë në dekadën e fundit dhe fluksi më i lartë të shënuar në periudhën 2016-2018. Kjo ndoshta përbën dhe arsyen sepse Franca po refuzon hapjen e negociatave për Shqipërinë në argumentin se shqiptarët renditen të parët për sa i përket numrit të azil kërkuesve. Sipas të dhënave të Eurostat, gjatë vitit 2018 numëroheshin 9.655 azil kërkues nga Shqipëria në Francë, duke u renditur kështu nacionaliteti i dytë më i madh pas afganëve. Numri i azil kërkuesve nga Afganistani, i cili nuk konsiderohet një vend i sigurt sikurse është Shqipëria, ishin 10.340 me një diferencë shumë të ulët me Shqipërinë. Në 2017 shqiptarët renditeshin të parët në Francë azil kërkues me 12.130 aplikime, duke shënuar rekord aplikimesh që prej të dhënave të para historike që ka Eurostat mbi azil kërkuesit, që prej 2008-s në Francë kanë aplikuar për azil 45.000 shqiptar. Pjesa më e madhe e aplikimeve janë përqendruar gjatë 3 viteve të fundit.
me 29.290 aplikime, sa 65% e totalit të aplikimeve në dekadën e fundit. Trendi gjatë 7 muajve të parë të 2019 ka qenë sërish në rritje, me një mesatare 834 aplikime në muaj. Nga janari deri në korrik numëroshin në total 5.835 aplikime për shqiptarët e Francë, 25% më shumë në krahasim me të një periudhë të 2018-s. Ndonse ishin të dytët për sa i përket numrit të aplikimeve, kanë shanset më të ulta krahasuar me vendet e tjera të origjinës që kanë aplikuar në Francë me vetëm 1.3% të kërkesave të pranuara nga aplikimet e bëra për herë të parë dhe 5.3% të totalit të kërkesave të rishikuara. Numri i aplikimeve të reja gjatë 2018-s nga shqiptarët ishte 8.311. Prej këtyre kërkesave janë pranuar vetëm 74, ndërsa janë refuzuar 5.742. Edhe pse ka një normë shumë të lartë të refuzimit, shifrat tregojnë se shqiptarët nuk dorëzohen lehtë. Në fazën e dytë të rishikimit të kërkesave, aplikimet nga shqiptarët janë më të lartat. Të rishikimet aplikuan në total 6.396 shqiptarë, ku pranuan 155 dhe u refuzuan 2.762 të tjerë. Në krahasim me Shqipërinë e Afganistanit, që është rëndësishme si vendi i parë me numër më të lartë të aplikantëve për azil kërkim për herë të parë, kishte një normë pranimi prej 13.3%, ndërsa në rishikimin e kërkesave norma e pranimit të kërkesave ishte 50.3%. Gjatë vitit 2018 aplikuan për azil në Francë 114.507 individ të kombësive të ndryshme. Shqiptarët renditen të parët në botë për kërkesat për azil në BE në raport me popullsinë. Thuajse 2 herë më pak aplikime se Shqipëria renditet Siria, ku sipas për llogaritive duke u bazuar në numrin e popullsisë kanë aplikuar për azil mesatarisht 29 sirian për çdo 100.000 banor të Sirisë. Në vend të tretë renditet sërish një vend evropian, Gjeorgjia, ku sipas për llogaritive në 6 muaj, për çdo 100.000 gjeorgjan kanë aplikuar për herë të parë 15 individ për azil. Në vend të katërt dhe të pesë, Venezuela dhe Afganistani përgatish me 10 aplikime për 100.000 banor. Pas Kosovës renditet një tjetër vend ballkanik perëndimor. Në 6 muajt e parë të 2019-s aplikuan për azil nga Maqedonia e Veriut për çdo 100.000 banor 7 azilant, duke u renditur në vendin e 7. Në vendin e 89 renditet me 5 aplikime për 100.000 banor Iraku dhe Kolumbia. Më pas renditet 2 vende të tjera të Ballkanit perëndimor si Serbia dhe Bosnia e Hercegovina me 4 dhe 3 aplikime për 100.000 banor. Turqia, Irani dhe Malizi për llogarit 2 aplikime për çdo 100.000 banor, ndërsa Pakistani dhe Nigeria 1 aplikim për çdo 100.000 banor. Policia e Gjirokastrës ka sekuestruar rreth 3.2 kg hashash, ndërkohë në pranga ka rënë poseduesi lëndës narkotike. Lënda narkotike u gjet në banesën e 28 vjeçarit me inicialet DD, banues në fshatin Seniçan të Përmetit. Ju gjetën 3 kg droga arrestuar nga policia e Gjirokastrës poseduesi lëndës narkotike. Burimi nga policia lokale bën me dije se në pranë ka rënë shtetas me inicialet DD 28 vjeç banues në fshatin Seniçan të Përmetit. Dalimi i tij pasi gjet kontrolli të ushtruar nga shërbimet e policisë në banesën e tij. Ju gjetën 3 kg e 200 gram lëndë narkotike dyshuar kanabis sativa. Të njëjtat burime bën me dije se droga sekuestruan cilësinë e provës materiale. Ndërkohë që çështja ngarkim të shtetasit për përmendur i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë Përmet për me penale prodhim të shitet lëndë narkotike. Ndose për disa kohësh vendi hyni ishte larguar nga artë të kultivim të lëndë narkotike, kohë të fund duket se situata ka ndryshuar. Fenomeni i kultivimit të hashashit është rikthyer sërish në vëmendje ndërkohë që policia e shtetit po zhvillon operacione të gjithë vendi për të neutralizuar zonat problematike. Pak ditë më parë në fshatin Krahas të Tepelenës policia gjithë azisoi 3 parcela me hashash, si do gjetën 3 kg kanabis sativa apo në fshatin në fjalë. Për këtë çështje u procedua kryeplaku i fshatit Krahas shtetas me iniciale SM, si dhe administratori banesës shtetas me iniciale NN. Dërgonin tjetër aksion anti-kanabis të datës 2 tetor policia e Gjirokastrës në fshatin Lazarat ka ndaluar shtetasin KB pasi gjatë hetimit rezultoi se shtetasi për përmendur ka patur me qira një parcel pyjore në të cilën janë gjetur kultivuara lëndë narkotike. Përqendrohemi në këto momente në zhvillimet më të fundit që vijnë nga rajoni dhe bota. Një ditë e 5 protestash dhe një greve përgjithshme kanë paralizuar Barcelonën, në mesin e zemërimit në vazhdim për liderët separatist katalan të burgosur. Dhjetra e mira demonstrues hyn në qytet të premten, duke ndalur tramvajet dhe duke bllokuar rrugët. Protestat kanë marrë për masa të tilla që kanë çuar edhe në shtyrjen e të famshmes El Clásico mes Barcelonës dhe Realit të Madridit, ndërkohë që Sagrada Familia në Barcelonë nga aksionet më të mëdha turistike u mbyll pasi protestuesit bllokuan hyrjen. Vendimi i Gjykatës Supreme të hënën për të burgosur 9 lider separatist katalanas shkaktoi episodet më të rënda të dhunës në rrugët e Spanjës në dekada të tëra. Të paktën 96 vet u plagosën pasi protestat u përhapën në të gjithë rajonet verilindore të Spanjës. Ndërkohë të mërkurën, barikadat u dogjën dhe shishe me benzinë u hodhën ndërkohë që protestat përthyen qendrën e Barcelonës.
Ndërsa mira civil në veri të Sirisë po përpiqen të shpëtojnë nga konflikti, marrëdhënia pranë pushimin 5 ditor është vendosur nga episode sporadike. Ka raportime për sulme ajrore dhe të artillerisë turke, të cilat kanë vazhduar të godasin pozicionet e luftëtarëve kurd, vendbanime civile dhe spitale. Flitet se shumë prej të plagosurve ka në trup shenja të përdorimit të mundshëm të fosforit të bardhë nga ushtria turke. Ekspertët kimik të Organizatës së Kombeve të Bashkuar tashmë ndodhen në teren për të grumbulluar informacion dhe për të hetuar për këtë çështje. Forcat kurdo-siriane gjithashtu pretendojnë se kanë rrëzuar një helikopter turk midis Raqës dhe kufirit me Turqinë. Duke folur në Stamboll, presidenti Erdogan kërcënoi se do të rifillojë ofensivën para afatit 5 ditor, nëse kurdët e njësisë së mbrojtjes popullore nuk do të braktisin zonat e sigurisë prej 30 kilometrash nga kufiri i Turqisë. Koalicioni kurdo-siriane ka pranuar marrëveshjen e propozuar nga amerikanët dhe dakorduar nga turqit, por ende nuk ka hequr infrastrukturën ushtarake. Larg garantimit të një zgjidhjeje politike për konfliktin, është një ndihmë për projektet gjeopolitike të Ankaras, e cila synon të vendoset në veri të Sirisë, duke shuar aspiratat për rilindjen e Kurdistanit. Agjencia e Organizatës së Kombeve të Bashkuara për Refugjat UNHCR ka bërë të ditur se si pasojë e përmbytjeve të papara që kanë goditur rënd qarku Maban të Sudanit të Jugut, janë prekur rreth 200.000 njerëz, përfshirë refugjatët dhe popullatën pritse. E vendosur në shtetin e Nilit e Epërm, zona e prekur është me shtëpi dhe mbi 150.000 refugjat nga Sudani fshinj, njofton UNHCR-ja. Refugjatët dhe vendasit në Sudanin e Jugut lëshuan shtëpitë e tyre duke bartur gjërat e tyre dhe së bashku u larguan në ishujt e vegjël të tokës së thatë, tha Adam Ilmi, përfaqësuesi i UNHCR-s në Sudanin e Jugut. Ilmi theksoi se ujërat kanë krijuar përmbytje të mëdha duke bërë të vështirë për anëtarët e organizatës humanitare hyrje në kampin e refugjatëve, ndërsa shkollat në rajon po ashtu mbeten të mbyllura. Sipas raportit, Sudani i Jugut ka pritur afërsisht 300.000 refugjat, shumica e tyre nga provinci Nili Kaltër dhe Kordofan, ndërkohë rreth 1.5 milion njerëz janë shpërngulur brenda vendit. Të paktën 62 besimtar humbën jetën gjatë faljes së të premtes pas një atentati në lindje të Afganistanit. Bilanci i sulmit kundër xhamisë arriti në 62 të vdekur dhe 33 të plagosur, njoftoi zëdhënësi guvernatori të provincës, Aytullah Khoigayani. Talibanët dënuan këtë sulm për të cilën akuzuan forca qeveritare dhe grupin e Shtetit Islamik. Ky është atentati i dytë më i përgjakshëm këtë vit në Afganistan, pas atij që shkaktoi 91 të vdekur në një ceremoni martesore shite në Kabul, marrë përsipër nga Shteti Islamik. Duke lënë pas zhvillimet nga rajoni dhe bota, vijmë sërish me informacione në vend. Studentët shqiptar paraqiten në vështirësi më të mëdha financiare në Europë. Ky është raporti bërë nga Qendra Gjermane për kërkime në arsimin e lartë. Studentët shqiptar paraqiten me vështirësi më të mëdha financiare në Europë, sipas një studimi që bëri Qendra Gjermane për kërkime në arsimin e lartë, nëpërmjet një ankete me studentë të gjitha vendeve europiane. Anketa, e cila mori në vrojtim situatën ekonomike të studentëve gjatë periudhës 2016 dhe 2018, tregoi se 73 studentëve shqiptar kishin pohuar vështirësi financiare, ndërsa prej 35% prej tyre, vështirësitë ishin shumë serioze dhe serioze. Shqipëria dhe Gjeorgjia kanë numrin më të lartë të studentëve në gjendje të mirë ekonomike. Anketa gjeti gjithashtu se në Gjeorgji 23% e studentëve ishin në gjendje ekonomike shumë të vështirë, ndërsa në Shqipëri 17% e studentëve raportuan situatë shumë të vështirë financiare, nivele këto nga më të lartat në Europë. Vendet e Europës perëndimore dhe sidomos vendet e ulta kanë numrin më të ulët të studentëve në varfëri, por edhe kur ky fenomen është i pranishëm, ai është i vlefshëm për studentët e huaj që studiojnë në këto vende. Studimi vëren gjithashtu se Shqipëria ka një numër më të madh studentësh që nuk kanë në traditën e tyre familjare arsimin e lartë, domethënë vijnë nga prindër me arsim të mesëm ose të ulët. Studimi vë në dukje se Shqipëria ka numrin më të ulët të studentëve që punojnë ose kanë përvojë pune. Anketa tregoi se vetëm 15% e studentëve shqiptar kishin përvojë pune, teksa në vendet perëndimore kjo përqindje është shumë e lartë. Në Island 52% e studentëve janë edhe në punë. Gjithashtu studentët shqiptar janë të prirur të mos vonojnë studimet master. Mesatarisht 72% e studentëve në Shqipëri nuk shkëputen më shumë se një vit nga studimet master. Në 4 vitet e fundit, për çdo vit akademik në auditorët e universiteteve shqiptare po ulen më pak student. Në vitin 2018 u regjistruan rreth 129.000 student, prej të cilëve 23.000 janë regjistruar në universitetet private, sipas të dhënave zyrtare nga Instat. Në krahasim me një vit më parë, numri studentëve ra me 7%. Rënja ka qenë më drastike duke i referuar 4 viteve më parë, ku numri studentëve shënoi rekord prej rreth 174.000. Ulja e numrit të studentëve po ndikohet kryesisht nga tendenca e plagjes së popullsisë, por dhe nga emigracioni të rinjve.
Sipas të dhënave të Instat, popullsia grup moshës 15 deri 24 vjeç u reduktua me 55.000 persona në 2017, në krahasim me vitin 2014. Ministri i Brendshëm Sandër Lesha i zhvilloi sot një takim me forcat e Frontex në Kakavije. Ministri nga kjo pikë kufitare deklaroi se përfitimi i policisë së shtetit nga bashkëpunimi me forcën e kontrollit të kufirit të jashtëm të Bashkimit Evropian është shumë i gjerë. Ministri i Brendshëm Sandër Lesha i zhvilloi sot një takim me forcat e Frontex në Kakavije, të cilat operojnë prej 5 muajsh në kufirin toksor me Greqinë. Nga kjo pikë kufitare, ministri deklaroi se përfitimi i policisë së shtetit nga bashkëpunimi me forcën e kontrollit të kufirit të jashtëm të Bashkimit Evropian është shumë i gjerë. Që prej majit të këtij viti ka filluar në terren operacioni i përbashkët me Frontex dhe policinë shqiptare, i cili synon kontrollin e kufirit të gjelbër të Shqipërisë, me synimin e parandalimit, pengimit, kontrollit të emigracionit paligjshëm, emigracionit i cili kalon përveç Shqipërisë drejtim vendeve tjera. Misioni i Frontex Shqipëri është i pari që realizohet nga Frontex jashtë Bashkimit Evropian. Është një mision shumë i rëndësishëm, e para për të penguar migracionin e paligjshëm, e dyta, dhe ky është një aspekt tjetër i rëndësishëm, ka të bëjë me faktin që ne synojmë që prej këtij operacioni të përfitojmë eksperiencë, të përfitojmë kontakte, të përfitojmë dhe të zgjerojmë bashkëpunimin midis policisë shqiptare dhe policive të tjera të Frontex. Është kënaqësi e madhe të konstatoj se oficerë nga shumë vende të Europës, nga një numër shumë i madh vende të Europës, të cilët s'po i përmend tani se janë shumë, kryen shërbim së bashku me oficerët tanë policisë për kontrollin e kufirit tonë, dhe gjatë këtij kontrolli zhvillohet një dinamik shumë interesante marrëdhëniesh, të cilat policia shqiptare përfiton shumë. Misioni Frontex në Shqipëri është i pari që realizohet jashtë Bashkimit Evropian. Frontex është i vendosur në 2 pika të kalimit kufitar, në Kapshtic dhe Kakavije, me oficer nga Gjermania, Çekia, Lituania, Slovenia, Estonia, Hungaria, Finlanda e të tjerë. Ata monitorojnë me trupa operacionale brezin e gjelbër së bashku me policinë shqiptare, si dhe bashkëveprojnë për goditjen e trafiqeve dhe bashkëpunojnë për të rritur sigurinë kufitare. Vijmë këto momente me parashikimin e motit, grafika na prezanton parashikimin e motit për ditët në vijim. Gjirokaster.online, faqja e zërit ton të përbashkët. Mjafton një klik dhe aty do të gjeni lajmin që ju kërkoni. Channel 7 Gjirokaster online. Mund të na ndiqni kudo ku ju ndodheni. Lajme minut pas minute, emisione, kronika, shtypi i ditës, foto lajm, kulturë, kuriozitete, kuzhinë, sport, transmetim live. Channel 7 Gjirokaster.online. Ajo që ju duhet. Zëri joni përbashkët. Me parashikimin e motit e kemi mbyllur dhe këtë edicion informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj, bashkë mirupafshim.
Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plot Dekor.